Kryeministri Edi Rama vazhdon bashkëpunimin e qeverisë me Raiffeisen Bank, megjithëse SBA-t e kanë futur këtë grup në listën e zezë të rjetëve bankare që grumbullojnë, qarkullojnë dhe pastrojnë miliarda nga krimi i organizuar, si dhe për lidhje me oligarkinë e Vladimir Putinit. Pazari i radhës i Edi Ramës me Raiffeisen Bank është bërë me vendim numër 24, datë 21 janar 2026 të qeverisë për kalimin e garancisë shtetërore në favor të kësaj banke për kontratat e kredive të kompanive të shpërndarjes dhe shitjes së energjisë elektrike. Me pikën 1 të vendimit jepet garancia për borxhin e marrë nga OSHE, OSSH, furnizuesi i shërbimit universal dhe furnizuesi i tregut të lirë me vlerë fillestare 15 milion euro. Kjo hua është marrë me interes 8% plus 1% komision, interes tepër i lartë i krahasuar me normat që Raiffeisen Bank aplikon për klientë të tjerë, me 11 bankat e tjera private, me institucionet financiare ndërkombëtare dhe me normat e interesit të miratuara nga Banka e Shqipërisë. Me këtë vendim, qeveria ka ndërhyrë financiarisht për të garantuar shlyerjen e kësteve të borxhit që kanë OSHE, OSSH, furnizuesi i shërbimit universal dhe furnizuesi i tregut të lirë, por nuk ka bërë publik detyrimin fillestar të huas, pjesën e shlyer dhe detyrimin e mbetur. Në pikën 2 të vendimit, thuhet se qeveria ka dalë garante tek Raiffeisen Bank edhe për 750.000 euro të tjera, sërish me interes 8% dhe komision 1% që do të marrin të njëjtat subjekte, por pa deklaruar afatin e shlyerjes. Vendimin e ka firmosur kryeministri Edi Rama, ndërsa në emër të qeverisë si kontraktues për ua pagesën e garantuar në Raiffeisen Bank, ka firmosur ministri i financave Petrit Malaj, i cili sipas vendimit figuron si përzgjedhës i bankës, por faktikisht përzgjedhja është bërë nga kryeministri. Më 10 tetor 2021, Edi Rama në alibin e krizës pas sulmit të Rusisë në Ukrainë, miratoi një garanci prej 200 milion eurosh për OSHE-n, me justifikimin që të mos rritej çmimi i energjisë për konsumatorët familjar. Edhe këtë financim, qeveria e kaloi tek Raiffeisen Bank, por deri më sot Ministria e Financave dhe OSHE nuk kanë hartuar raporte publike për fatin e këtij financimi.